Önce Demir Seyir'den Nihit Yeter video vlog ne kanalın tip. Hayır üstüne ayarladım. Ne yemi rrugës, u që nushi. Ne jemi rrugës, po shkojmë tek doktore Shaime të ginekologja. Sepse nuk e di u pa ta thënë herën e kaluar që kam një takim. Unë kisha takimin para ca kohësh fakt, po nuk e kapëm dot se nuk e di se çfarë doli na ditë, si çdo e ditë tjetër se me një familje me 5 anëtar do ketë gjithmonë ndonjë problem. Edhe nuk shkuam, kështu që morëm një takim tjetër. Ky vajte janë 4 javë më vonë, po nejse më. Edhe këto janë të kontrolet e përgjithshme për kontrole, do me thënë, për qafën e mitrës, për kancera, gjërat të ndryshme, që mund të ndodhin pas lindjes. Dhe po, pas atje pas taj, kemi quar Kain të kita, ok, ne kemi këtu, është ullë para të kësegjolino e Kain. Edhe, këtu kam mikin e vogën, edhe po ikim tani. Nuk e di çfarë do bëjmë ndonjë gjë tjetër interesante sot, por me siguri po do kthehemi në shtëpi. Çfarë kemi sot një gjë tjetër për të bërë? Nuk e di. Po unë di që kam për të çuar disa pako tek posta, kjo është shumë e rëndësishme dhe për gjërat e tjera pastaj do të shihemi. Do të shkoj para më sot. Nuk e bëm sot, sepse probleme teknike e keni për asysh ju tezet halat dajat. Edhe kështë që lam një takim për në fund të muaj tjetër. Me qënë se erdhëm këtu i vivajti me Okin tek e Turku, blen edhe kumba. Po Oki ble o budaliqë, se për budaliqë është aty. Kështë që po, në aprishëm punë tezet. Do bëjmë në gjithë interesante punë më. Okej. Ati vingi për plash. O jetë a ju. Erdhëm në shtëpi, nuk ju mora shumë e vetit anë një rrugës, se jo përgjë po ishim e kalamajt, njeri rau gjau aty në makinë. E pas taj morëm Kain nga kita edhe ndaluam të klide, ne vajtëm dhe të Primarku, shkuam në disa vëndet dhe të javë të regoja të gjirat e bukura që blem, shkuam dhe të këmylleri. Edhe ato të dhja u të regoj atje që mora, se mora një të gjërat të reja. Edhe po, tani do sistemoj këto gjërat në përvëndit. Do sistemoj njërë këto që bleu Ivi. Një shkuam të këmyller edhe të këprimark, morëm disa gjërat tjere sende personale për trupin tonë që i kam hequrun këtu. Qa ishi këto? A, qese të vogla, krëhër, krëhër, se si që dini në marim vetëm krëra. Non stop, sepse na humbasin këtu në përshpi, e këmë vocken. U, arbitim, do t'afshem osa gjëjoki. Pastaj, dodo rentër, krëhër, përsëri krëhër, biga. Kjo është pas dhëmbësh për ne, njësoj si kjo e mora dhe për fëmijet, po për fëmi, kjo elmeksu shumë e mirë për fëmijet. Kjo është për ne, por edhe për fëmijet që kemi marrë. Mora këtë zonë stik, mua vëlqejnë shumë këto që janë si stik për fytyrën, se është me thjeshtë për vendimin tim t'i bësh. Kushtoj diku tek 9 euro më duke, diçka e tjil, por shumë i vockël, edhe sigur që këtu duhet këtë shumë pak, por gjithës e si unë thashtë ta përvoja njerë, sepse mua më pëlqinë shumë këta, kështu edhe letë jeti shtrejnë, sepse fundit e do për fityrën, nuk ku ka më të shtrejnë se fityrën. Ani, mora këto, është e njëjta firmë kjo, kjo është si në formën e kremit, edhe ka 4 kështu të sopë, thashtë ta përvoj dhe njerë këta. Okej, Miki ka bërë non stop zhurën, na Miki luaj me këto jeta. Po luaj me këto kartoni. Letrat lagura, një aqeton për mua. E pas ta i këte mora për vëtësën, sepse i lajmë shpesh që ullën e fëmijet. A, mora më këtë kapelet për Mikin. U, ma me të lutë e mos imparë në dorë. Mora këtë kapelet për Mikin, sa të bukra ishin i vipatët tjetërën. Po, mami, kjo është për fëmijë të vejgjil. Mora një lak flokësh, pas ta i këtë këpucët pra për Mikin, që ti këta një në verë. Dhe gjë me bukur që morëm, ishte kjo këtu. Shikoni sa e bukur është, mami lërë është pyrë, lërë se bezdiset. Mora këtë që është i batanijet për tani në verë, për Mikin, është, po, jeta, ka tre, diku tek tre ose dy napa, bashkë, dhe është e madhe, është shumë e mirë kjo, dhe ta laj edhe dhe marrë, dhe marrë dhe një parasa, ishte kjo se 8 euro, ose e lirë,
kur bleva dy un. Do blej un, po dy e kisha fjellën tani direkt. Se para se ti kënë shqivirit dhe do blej prap, se janë shumë mira këto, ti vendosësht karoc, ti vendosësht e kajo shezloni e tjere tjere. Kështu që na duhet kjo dhe, përveç saj blem dhe... Sarova t'ju tregoja Blue Walk-i, këto thonë që ngjiten për vajza. E mbushit gjitha të karrocën me gjëra për vajza. Gjëra për vajza, thoshte këto janë Barbie girl, janë për mua Barbie girl. I bleva dhe këto tek Müller. Ndërsa i bleva këto te Primarku që të dyve njësoj kanë. Edhe këto janë të kajt, 27 dhe oki 22, 23, nuk e di sa bleva oki. Gjithashtu dhe këto për kajt, se për tiket për në shtëpi, dhe këto ishin shumë mirë, ngjajnë shumë bukur kështu dhe nice. Kurse këto s'ka nevojë për hol, se janë gjëra totalisht të zakonshme, këto i morëm tani për drekë. Këto do bëjmë tani për drekë, shpejt e shpejt se s'kemi shumë kohë. Harova t'ju thoja që mori Ivi këto tek Turku, ju thash ishte tek Turku, mori speca sa të marim gjithmonë tek Turku, nëse gjërat e tjera për vendimin tim ata i kanë gjysma të prishura. Mori edhe këto speca e tjera për të mbushur dhe kumbulla për mua, që sigurisht nuk shijojnë si kumbulla të Shqipërisë, por janë të lezetshme, të paktën sa për të hequr mallin. Këtu po ju tregoja këtë mjushin e vogël që u kthye vet pa ndim fare, sepse gjithmonë kishte kohë që kthehej në fakt, por tani pa ndimën time, li mjush i vogël sa u gëzova. Në këtë pjesë të videos dua t'ju tregoj disa super kufje që na kanë ardhur nga iCleva. E ka kjo, janë shumë të bukura, shumë funksionale. Do t'i ndaj tani me ju me detaje, do t'ja u tregoj me pjesë, si përdoren e tjere tjere. Janë fantastike dhe janë për fëmijët, për më tepër më ndiqni te kjo sekuenca e vogël që jam duke bërë tani. I këtu kemi dy super kufje që ju thash, këto këtu nuk ka nevojë për koment se janë të okit, këto këtu janë të kajit. Edhe shihni pastaj live sa të bukura që janë. Po ju tregoj më një herë këto funksionet që kanë këtu, siç mund të shihen këto vrimat. Kjo është për fishin që ka ai që vendoset nga jashtë, në rast se do ta lidhësh me diçka tjetër, por këto funksionojnë me Bluetooth, me wireless. Edhe është super fare, nuk keni nevojë fare që të bëni lidhje dhe t'i mbani të lidhura diku, thjesht i ndizni këtu, po ndez një herë këto tokit që t'i shihni te ky butoni, okay? U ndezën dhe sa bukur që duken. Edhe janë shumë të bukura, estetikisht janë shumë të bukura, bëjnë këto dritat kështu, si që ja u tregova, mund të hapen këtu, të zgjerohen si pas formës së kokës, madhësisë së kokës, etjere etjere, edhe këtu bëjnë këto zhurmat dritat e bukura, që më pëlqejnë shumë, janë shumë, por shumë të buta, nuk e di o ki pëlqeu, në sfond do të shihni dhe fëmijët momentin që janë duke i provuar, se sa të lumtur janë. Ne nuk është se i lëm fëmijët që të shohin shumë do më thënë tablet, laptop, televizor e tjere tjere, për kur shojnë gjëra edukative. Për shumë u Kalvin tani është duke parë gjëra që kanë të bëjnë me shkollën, duke qenë se në kush do shkojnë shkollë, edhe këto janë një mënyrë mirë që mos të, le të themi, të shpërqendrohen nga zhurmat e jashtme, edhe ka këto. Brenda cilësinë kanë shumë të mirë, volumin e kontrollon këtu, tek plusi, minusi, këto të okit janë nivel dhe model më i avancuar, kanë edhe shenjën e mikrofonit, po ja u tregoj pak këtu se si duken këto që ti shihni mirë. Janë disa modele në fakt, ok, ka këtë makaron, ka shumë modele të tjera për vajza, jo vetëm kjo ngjyrë domethënë. Keni mikrofonin, janë shumë të rehatshme, keni këto dritat që bëjnë këto kështu, edhe ajo që është edhe e bukur është që mund të palosen. Këtu janë të gjitha modelet siç po ju tregoja unë që mund të merrni dhe ju tregojnë edhe mënyrën si të lidhni, po funksionon super thjesht, sepse sa ndizni këtë, kërkoni tek Bluetooth-i atje dhe i gjeni direkt. Këtu pasaj kemi fishin e karikimit, edhe një kabull, një nga këto kabull USB, do me thënë që një duhet në momentin që doni ta lidhni me diçka tjetër dhe jo thjesht me Bluetooth. Tani, qëfar do ju tregoja unë, këto janë 3+, për gjithsesi Oki s'ka bërë akoma 3, por që janë shumë okej dhe për Oki. Këtu keni dhe markën, iClever, si që thëshun. Tani, këto janë të kajt, si që shihni këto të kajt bëhen shumë të vogla kështu, edhe mund t'i merrni shumë lehtësisht. Kjo pjesa këtu që është e spongjerit, është super e butë, edhe nuk e lejon që të vritet koka, apo të ndjehet jo komfort, do me thënë, jo rahat. Edhe këto të kajt janë shumë të buta këtu, ka një cilësi dhe material shumë të mirë, dëgjojnë shumë mirë, si që shihni edhe të kajt është buton ndezjes, volumi tjetë,
metra për poshtë dhe për larë, do me thëmë për shumë edhe për pak, vëndi karikimit, kjo fishi i USB-s që futet dhe një, kjo është drita që tregon dhe sinjalizon në momentin që ndizet, për shumë kjo ka i të bëhet kështu shtypur, dhe kjo është mikrofoni, ka mikrofonin, të dyja këto kanë mikrofon, kjo okit e ka edhe mendezje mikrofonin, lexon këtu më, dhe janë super, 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 brënda të kutia e okit ishte dhe kjo, këtu pasaj janë fishat e këti, bashkë me ato të karikimit, këto janë të tjerë, tjetërës, dhe me të të okit. Tu keni dhe ky paketimi i kufjeve të kajt, si që shikni këtu, të reaqme, ka mikrofon, këto vendosen që mund t'i mbani si të doni dhe nuk zënë shumë vënd, dhe pastaj e zgjasin shumë vërtet, ja këtu e keni wireless. Dhe po, unë jam shumë e kënaqur, fëmijët i pëlqyen shumë, duhet të them të drejten, i kontrollova shumë mirë, duke qenë se unë i kam pak problem dhe për vete kufjet, kështu që këto janë vërtet shumë të mira, dhe me aq volum se ja kam lënë unë, ata kanë qenë shumë mirë, dhe me thë nuk bërtisnin gjatë kohës që mbanin kufjet. Dhe janë një mënyrë shumë e mirë, në momenti që ju keni ndërmend që ti mësoni diçka, ti tregoni diçka edukative, për shumë në tablete, etj., dhe doni që ta dëgjojnë me kujdes, sepse sigurisht dhe kur e dëgjojnë me kufjet e marrin më mirë atë që jo mesazhin, por e dëgjojnë më mirë fjalën edhe kur shqiptohet, sidomos kur ka të bëjë me gjuhën tuaj. Kështu që unë ni super sugjeroj këto, më pëlqen shumë, edhe çmimi nuk është shumë i kushtueshëm, i gjeni direkt, do t'ju lë linkun poshtë, nëse ka ulje do t'ju lë edhe ulje ndërkohë, por që janë me të vërtetë 10 nga 10 dhe thash fëmijët i pëlqen shumë, edhe unë si mami tyre që duhet kontrolloj çdo gjë e pëlqeva shumë. By the way, kjo ishte brenda tek TikTokit që hiqen, këto janë stikera që hiqen edhe i ngjisni te laptopi ose mund të ngjisni tek saj, por kësaj s'do të le të dëmtoj, ok? Këto kufjet, kështu që ti ngjisni tek tableti i tyre apo diçka tjetër. Erdi posta që në mëngjes e na solli këtë bukurinë këtu. Tani kemi marrë një fshesë koreni nga kjo AEG. Sepse me kështu me priz. Ju e dini që un kam ato dy që janë pa priz, janë me karikim, edhe tani po, zemër, mora një tjetër sepse doja një ishte e kisha me priz. Po, zemër, momentin që nuk i kisha ato të karikuara ose kur më duhej diçka që të thithe shumë shumë fort. Ato kanë goxha fuqi, me thënë drejtën. Kjo supozoi atje tek përshkrimi ishte si tornado. Ne kemi marrë tek Oto dhe ishte me ofertë kjo 150 euro. Na mami mos i hiq. Ka shumë koka, prandaj e kam treguar këtu. Kjo më pëlqeu shumë, se do e përdor për divanin edhe për dyshekun. Po mami, po ka shumë koka. Tani do ta hap që ta provoj se si është. Nuk është me letra, sepse ato janë të kushtueshme, kështu që e morëm vetëm me këtë koshin që e zbraz sa herë bëhet pist. Ta shohim tani si do jetë që t'ju them edhe ju nëse ka ndonjëri interes, domethënë për këtë. Ne pam shumë lloje të ndryshme, por kjo mua më bindi pak më tepër. Diçka që më pëlqeu shumë ishin këto kokat kështu me këtë që janë për divanat, për koltuqet, për qimet që ngelin, fantastike fare. Këto, për këto jam tepër emocionuar. Sa të bukur e ka këtë koshin këtu, për qen që nga shumë e bukur, më pëlqen kjo që mblidhet... Po, zemër, që mblidhet priza, nice, duket shumë e bukur kështu. Ka këtë kokën këtu poshtë, ka këtë, kjo që nga super fare me këto. Ka këtë të vogla, ka dhe këtë që ju tregova unë, interesante. Të e kishte oki në dorë, nice, me këtë butonin këtu për rrugica dhe për tapet. Interesante, më pëlqen. Kjo besoj është për parket, apo tapet? Nice. Kjo që nga super, kjo duhet ta thithësh se ha fare këtë parketin. Duhet ta drejshësh kështu se e vit parketin. Kjo më pëlqen, që i dua gjërat. Ok, kjo që provova tani ishte nona në fare, ishte parketi nga vend, imagjino dhe këto, që i thonë, tapetat i bëndrit. Tani të provoj këtë tek divani se më pëlqen. Ka pak zhurëm, me thënë të drejtën, ka pak zhurëm. Do lak shumë e fytyrë. Ka pak zhurëm, është pak e zhurmshme, fëmijët njëherë se janë mësuar me ato që janë pak më të buta dhe delikate. Edhe ka pak sfarë zhurmë. Që ta dini këtë, unë kam bler vetë, se mos mendoni se është në një bashkëpunim. E kam bler vetë, thash 150 euro me ulje tek Oto, nëse doni linkun më thoni. Dhe kështu, është shumë okay, të paktën thith shumë dhe kjo na duhet, kjo thithja shumë, sepse fëmijët e bëjnë shtëpinë si han, si furrë buke bësh shtëpia ime, vetëm shumë.
Dhe ajo gjë ishte super, ja mori shpirtin divanit. Mos e shihni këtu me këto njollat e vogla se e kam bërë fëmijët, do ta pastroj, por kjo e fshinte shumë, shumë mirë. Ok, i pshiva gjithë shpinë me atë dhe e bëri drit, super pastër. Kishte shumë fuqi, merrte çdo lloj gjëje të moshme që kishte në tokë dhe ishte shumë e mirë. Unë kërkova, po zemër, lere këtë mamush, unë kërkova gjatë në fakt për një fshë skorendi, sepse asë njës mamush të mëndin, por nuk pas kam gabuar, i jam kapur flokët si në vitet 70. Po, i e ndërkohë fëmijët janë kanë njohur që bredhin pas një mace të vogël që kam parë këtu. Sa interesante, sa e bukur koha sot. Tash po bëj pak fërges sot, po s'kam gjiz edhe po e bëj vetë gjizën tani me qumësht dhe me uthu se që dini besoj. E kam bërë dhe njëherë një video, ja pam i shpirt. E kam bërë dhe njëherë një video tjetër, po pak uthu dhe tjetë dhe dali pas taj dahet këtu e këto bukuroshet. Tada, ne arritëm qëllimi, në bërë shumë mirë. Banim në të tapetin para e rëson që kemi pas në Bremen, kush në ndjek që atëherë. Edhe e ka, kisha larë unë edhe kisha quar larë të këdhoma që unë punoj. Edhe thashe diçke po e marë këtu sa të tjetrin e hodha unë, se u bë pis me disa njolla i që nuk lashin dhe smeresha me ato. Kështu që e thonë të, shikoni sa bukur gjatë. Shkon go gjatë këtu. Ndërkohë unë pastroj gjithë ditën, sot njerë jam këput mes, shiko që kam bërë ata, kanë sjellë lopatën me dhe. Ajo tjetra i ka këmbët qelbur gjithë, sepse bret zbatur andej dhe unë e lëtë dhe bretit se i bën shumë mirë, ka si përqafon. Si është bërë sikur ka dalë nga pesa. Ja dhe mamaja të dalës nga pesa. Mamaja është bërë dhe sikur ka dalë nga pesa. O zotë, jo marrë vetëm e punë, sot jam shumë e lodhur. Pasaj të vetë të bëj një dush, të pastrojmë, të regullojmë, të bëjmë ropë. Edhe ti marrë t'i laj dhe këta që janë bërë gjithë baltë, gjithë dhe, po letë të bëhen, sepse kështu ata luajnë, janë aktiv, janë më të lumtur, sepse edhe ne ku kemi qenë vegjur, kështu kemi bërë, edhe më mirë, së kështu se sa të rinjë gjithë ditën tek televizori. Ja i gna që kishë një minutë, ndesin aty, vëndoj kukull, ndoj gjithë dhe i kinë me vrapë. Shihni qëfar më ka ardhur mua nga kjo bukuroshja këtu. Kjo, këtë Lowen Schmuck e ka një vajzë shqiptare, Shine on You. Shikoni se qëfar paketimi super që më ka dërguar këtë shkrimin këtu me një falenderim për mbështetjen. Edhe pastaj hapja është kaq e bukur. Edhe unë në fakt nuk doja që ta hapja pa ja u treguar një herë ju paketimin, që është gjë që unë i vlerësoj shumë këtë. Edhe këtu brenda më ka dërguar dhe diçka tjetër dhuratë, por do hapim një herë kutin kryesore që ka një varse, sepse këto bën kryesisht. Këto janë bijou. Op, po e hap në këtë mënyrë kështu. Unë këtë hapa pak si skuthaxhije kështu poshtë që ta nxirja pak. Edhe më pëlqeu shumë. Këto janë emrat e fëmijëve, Oki, Miki dhe Kai. Ju e dini që ata e kanë të tre shumë të gjatë. Calvin jo dhe aq, por Octavia ka Octavia Rose edhe Miki ka Michelangelo, se edhe the edhe me emrin e tij. Edhe tani për të rënë shkurt, vendosëm kështu me nickname-at. Shëndet mami, me nickname-at që ne kemi vendosur Kai, Oki, Miki. I vendosim tre ditë emër edhe si përfundim me nickname kaq të shkurtër. Nëse, dhe shihni sa e bukur që është. Këto ju mund t'i porosisni këtu në Gjermani, vetëm në Gjermani bën ndërgesa. Edhe ju thash që është bijou, por që mua më pëlqeu shumë, gjën shumë e bukur. Dhe çfarë kishte këtu tjetër brenda, të gjitha i ka të personalizuara me emrin e faqes. Ky është emri i faqes, do ja ulë me foto këtu që ta gjeni në Instagram dhe siç u thash është bën ndërgesa vetëm në Gjermani. Më ka futur këto kapset këtu, se të bukura ti bëj meçi me Okin. Dhe ka futur edhe këtë scrunchin, që pas ka material shumë të lezetshëm. Unë kam shumë qejf këto scrunchit.
edhe çdo gjë tjetër, pastaj me detaje. Këto zemrat e vogla këto sa të bukura. Shumë e bukur. Jashtë është një dhuratë shumë e bukur për mua dhe më pëlqen ekstrem shumë. Dhe nëse ju interesojnë dhe ju këto varse kështu, mund të shkoni tek vajza atje dhe t'i bëni prosi, siç ju thash, dërgon vetëm në Gjermani. Mirëmëngjes, mirë se erdhën një tjetër ditë në vlogun tim. Po përpiqesh ta ulja. Po sot e ikim në Hollandë. Gati. Lutem, ti bëjmë gati rrota, ke bler një motor shumë lajme të reja këto. Ti të lati. Mirë mami, se të kapishin ne tani po ikim për në Hollandë, do bëjmë një mini trip kështu familjar. Vetëm 2 ditë, se me qenë se babi kishte. Ja nuk do marrim as Sarën as Xhulin. Edhe me qenë se Ivi kishte pushim këto ditë, edhe tha, e ti qëna do ikim fare në Hollandë, ta edhe unë po që do, po e ti ikim, po që do. Si që të bon, po si për fundim me ndosëm ti ikim, dhe do ikim në Hollandë, jemi rrugës, po nisemi, nuk e kemi shumë larkë, dhe ti. Ju kemi thënë edhe njerë tjetër, do shta. Edhe, gjitha si do ju marrë atje me vete, që farë do lojë që të bugu që do bëjmë. Dhe Leo. Dhe Leo, po po. Kështë që shihemi pak më vonë. Jemi në Hollandë. Jemi në Hollandë dhe tani po ikim në destinacionin tonë. Po të merë. Oh, zot, kë njeri që nuk e baruan kur kërkesa. Kë le përushi këtu, le përushi tjetër këtu, e le përushi madhë. Po presim këtu se do të lojtë. Po të kjo një le do. Pastaj hapet rrugë. Mein Gott. Sa gjë e bukur kjo këtu. I vje ka larë makinë në dje, po nuk e di pse duket kjo kështu. Lucy. Sa modeli vlogu shumë sot, më të keqin e mundshëm. Kjo është gjatë si gjyshe. Po sa unë si gjyshe gjithmonë. Po po, unë e të fësit mija. Miki! Gjemë! Ah, sa bukur që është këtu. Hajde babi çikë. Po na udhëheq Ivi Cicerone se ka ardhur një herë këtu. Dëm këtu lart tek një kafe dhe ishte një çift të moshuar, ishin në dhan dy karta kështu. Than mund t'i merrni këto kafe të falas, than nëse merrni keksa të mirë. Dhe lënë ato kafe të tje që ti merrni falas dy ti pletë. Shikoj sikur shikoj sikur as na pan. And for you wine? Këtu lart doja të shkoja unë tani, por nuk lejohet sot. Po. Gjemra. Dhe vim prap javën tjetër do t'i bitë se ta i që javën tjetër. Se a bukur. Unë që përpishin të gjej tualetin për Mikinin. Kjo është për femra. Se lezeshme. Nuk pas ka vënd për të ndruar pepat. Gjellë Miki për ndruar. Dhe ndrëm e makinesin. E pas taj do ikim të kotelyn. Nuk është hotel, është shpisi këto pushimi. Aty në një det i vogël, se qa është ta i det, nuk e di jollë, t'i qenë, nuk e di. Do ja u trevoj kur të shkoj atje se si kam i den shumë, si më shikon një kërë plasë, në shjem lojme. E gjeta më në fund të vëndin e ndrimit, ishte këtu tek ku janë këto tualetet për personat me nevojat veçanta, edhe ishte një vëndi vëllë cëkel me këtë tavullin e ndrimit, për ndroj me vrap mikin këtu, që t'i ikim pasaj.
Se nuk e di nëse ju thash apo jo, unë ju, erdhëm të pinim kafe këtu sipër, zemër, me idenë që të shkonim pak lart, të bëjam një foto aty, po sot është shumë errë, sot edhe nesër ka shumë errë, edhe me idenë që të shkoja vetëm unë, të bëjam një foto të bukur në një sekuencë për video, po s'donte se ishte bllokuar sot. Na dhan aty, siç po ju thoja që parë një dy të moshuar, një zonjë dhe një zotëri, na dhan një dy fleta. Që jepin që meri e kafe në fara, së njerë të mirë, dhe po këtë nga ndirisht madje, që të na jepin, edhe ne morëm një kafe falas, dy kafe falas me ato, po normal, ato i meri e falas, nëse meri e kek edhe gjera këshu mërsirash, si ku ishin e morëm. Po ishte shumë, nuk është nga bëndoj gjatë të kafet, po i thjesht ideja dhe gjithë që ata bënë pas të bukur. Unë po i laj mitit lulleshtru dhe në vogël. Tiki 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 tiki. Mos harroni kur ndroni bebat, gjithmonë nxirrni këto këtu. Se këto janë shumë të rëndësishme, nuk lejojnë që të dalë çiçi ose kaka jashtë. Unë i marr gjithmonë mikit atë që shtron të tien, po e kisha lënë te valixha, valixha është makinë. Kështu që kam shtruar fazoleta everywhere. Çfarë bëj? Zemra. Ok, është lëshuar, janë lëshuar pra flokët, oh no. Unë i kam dhe e du. E du mua. Kam të kapur bisht. Miki. Ja. Këtu do rrim ne. Jo këtu, pak më tutje. Kemi ardhur këtu te këto shtëpit që do në hotel. Në hotel, s'është hotel ti mami. Është në këto shtëpi këtu si bungalow, nuk e di se si quhen tamam këto. Edhe ka pas një zog të madhe. Po, një zog shumë të madh pak ai. Këtu janë pishinat. Po, është deti. Është shumë bukur këtu. Nëse na pëlqen se si do jetë sot thash, është pak errë dhe do jetë pak e vështirë për të qarkulluar. Po, që jam rendi më pëlqen. Nëse na pëlqen, do vim edhe herë të tjera në verë. Në verë. Verë apo pak ditë vjen, në fakt, se është fundi majit. Fundi maji im ne po. Kështu që gjithsesi, është një sa bukur që është këtu, shumë bukur. Do ju marr edhe tek dhoma, do ju bëjë në një home tour, ose është home tour, hotel tour, që është bungalow tour, të i tregoj një vëndi ku dorim tour. Ti, për që më sikon mua? Që më sikon mua kur flash ti? I bëhet kjo vrima këtë në faqe si Ivi, Ivi ti bëhet nga në djasë fikse dhe mikit. O jetë, o mami, o jetë. Që gjuhë e fola unë? Anglisht. Anglisht? Jo, holandisht. Holandisht? Kemi babin me vete. Kur është babi me vete, unë nuk e marrë trurin e lënë në shtëpi. Se me ndonë babi për shdo që. Qa ka kështë bë pipip? Kjo kënga më kujton fëmijët kur te kopshti i parë fare ku kam punuar. Shihni sa bukur, te këto do arim ne. Erdhëm, kjo është fëmija ku do arim, shihni sa bukur, kjo është veranda. Po e largoj pak të kështë, opa. Opa, po, shikni sa bukur këtu vëndi ku do hajët, kuzhina, i sa lezeshme, sa cute, këtë divani, shumë pastër këtu, po ju bëj një tini tur, thot Ivi. Kjo pastaj është dhoma e gjumit për ne të dy pëllumbat, tualeti, dushet, shumë e bukur, shte gjë, kalamaja gjete një lodër aty dhe po luajnë, gjete një lojë kështu. Nuk e di çfarë loje. Ka vendosur këtë kamerën që ti shihni kështu si të larguara. Çka sa bukur që është. Kjo dhoma këtu pastaj do jetë rezervë, po shumë e bukur kjo. Kurse kjo dhoma e bukur këtu pastaj e vogël do jetë për fëmijët, këtu do flen fëmijët, sa. Sa bukur. Tu duket super edhe nëse na pëlqen. Do vim edhe herë të tjera, nëse na pëlqen, se ka shumë gjëra të lezetshme dhe shumë gjëra të lezetshme, t'jep një super vibe. Kur të flenë sa fëmijë, ne do të dalim aty se kam marrë dhe kamerën e vetë, të rinj pak të i vëranda, se duket fantastik shumë.
Ne po tentonim të vini mikin e gjumë, fillim Ivi si që pat, tani e mora unë, por i doli gjumi, nuk e zëri gjumi, ndërko ata ka ndalë më duke të handoj një gjë, se Ivi e kështë të lënë telefonin këtu, se ala mikit për këtë zhurmat e barda, edhe me siguri kanë shkuar për të marrë në një gjë për të ngrënë që të vinë këtu, ndërko unë do ndroj këtë lulushin, si shikon, se tani është frikë të lështë të vetëm, sepse vetëm rotullohet direkt, vjiu, dhe më të birin tokë, shtu që e ruaj shumë, se unë jam, në qofse e quhet fobi, ka në një loj fobie që për njerëzit që janë ekstremisht të pataksur pas fëmijëve, dhe me thënë nuk i lejojnë për asë një loj gjëje, kjo jam unë, është fobia ime. Edhe është gabim, por çfarë më bë? Jam shumë e fiksuar, nuk dua të më vriten asnjëherë, sidomos të më bien nga ndonjë gjë. Kështu që këtu, këtu me mamin, këtu. Ne kemi marrë edhe kamerë me vete, siç e thash, sepse shkojmë askund pa kamerën. Kemi këtë nga mam Kozi që është super kamerë. Miki bëri pis tani me gjiz, me gjiz. Pra i doli pak qumësh. Si gjizti? Si nuk le? Të shikë një za bukur që është jashtë. Të, si dhe shpia jonë është, po thjesht ideja e pushimit. Që jemi pushime, sa bukur. Dollëm ne nga shtëpia. Këtë shikë në ne. Ikim të pishinë në ne, po. Njëherë do ikim të hamë. Sa bukur kjo. Kemi ardhur në një restoran këtu, normale ne do ulemi brenda se jashtë frynte shumë erë dhe kalvi nuk donte, si gjithmonë. Te këtu ka gjëra meksikane, kemi porositur nachos, burrata. Kur të vi ajo inshallah nuk është ndonjë gjë që ta lëm këtu. Unë me Klaudan kemi lindur për të vuajtur. Mos bënim shumë sa një fëmijë vazhdoj të rathem si në vidën për ardhë se mjafton, një fëmijë mjafton. Në mba me gjunglime, tre fëmijë pasaj të marim para. Janë që duen lidhër, duen lidhër. Na që manë, nëse cili ka ato të vetët, pra në endo tipi kërë që kemi linë për të bojtë. Respekte. Këtë nësë një për vetëm, asë më një shumë për mi. Pra da i të tipi kemi linë për të bojtë, urse kemi një orë, për 5 minuta rrugë, kemi bërë një orë shere, një një qante, që të rrësosh që dua këtu, dua që. Njërëzit duke bërë qef në këtu brënda. Pijëvi, pijëvi. Rrimë në pëshilada. Ushqim meksikan, për e marrë me kamerën e Ivit se mua më është fikur. Sa gjërat mirë. Vendi. Shesh një sa bukur që është komplet, është zonë për kamp. Për gjëra, shikoni këtu, sa nice. Edhe ne, dhe shumë, shumë makinat e tjera edhe nga këto bungalow që e në to. Vash dojë më prapë me këtë, do shohë se si quen, se u fiksova. Dojmë i gati tani që të dalim, unë t'i është në gullova pak farë vlogot të kështu. Sa minuta të dalim? Për 2 minuta. Të kemi kajnë edhe Aoki. O, kaka kajnë. O, kaka kajnë. O, super babi, sa i burë që nge bërë. Dhe vësh një foto. Puto, kjo zotja kam kap vlogët 500 herë, 500 herë i ka lëshuar. Pashurë. Ua, sa të pista ku pashurët. Cipë. Ka e mletë në pashurët e shkua? Po, e zëmë. Ua, të berë. Shiko ka rritë. Dolëm në qytetë si përfundim. Ua, sa e frikshme, o. Hajtë më luajtëm disa lojra atje, fituam vetëm 3 lollipopsa. Asi që tjetër. Vetëm vetë ki loj tjetër, asi e fituam atë atje. Nise tani po ikim. Po dalim të vërdal, se u atësarua fëmijet se ishte një me kështu horror. Edhe oke kishte frika Halloweeni. Edhe kalvin që e merte të ambronte. I shalëm kini gjuar në një fjallë. Për nise këtu që nga shumë bukur. Edhe shkuan të mirë një patate, unë erdhëm këtu në një shenhajta kulore, o zotë si është, si
sigur birë tani, birë pastaj. Nuk është se kam bërë kështu, po shpe. Bisha kafe, po shpe. Të paktën kafe ishte e mirë, erdhëm ta këllo puqet. Erdhëm në një supermarket, jo supermarket, si tip Rosman. O, ki qa more, moj? O, ki qa pleve, moj? Që janë këta? Manikyra. Manikyra? Kjo është për lirë buzhët. Kjo është për lirë buzhët. Shikov, di që a fare për t'jun. Shqa gjera shgjetëm atje, do jo bëj një mini hall të këshpia, kur t'vemi. Se lezetëm. Kemi ndaluar diku këtu sepse duam të gjejmë një. Po, të luam një supermarket. E na thanë që kështë një supermarket që kështë e emrin Jumbo. Nëjse. Edhe aty po shkon Nivi që të marrë kemi ndaluar. Totalisht. Shumë gatruar. Mezi po gjejmë një supermarket këtu. Po nuk i dimë dhe nuk i kuptojmë se çfarë janë. U futëm tek njëna që ishte si shpirti madh. Që ishte si Rosman që ju tregova unë. Nuk i dallojmë dot nëse janë supermarkete apo ç'a. Se s'ka në semrë në gjashë me edhe tanë dhe atje. Ka një vëmë këllëpuqat në gjumë edhe shi një sabu kur po shiojmë këtë momentin qëtësis. U knaqëm shumë sot, po edhe u lodhëm shumë. Më shumë u lodhëm. Breathe and day, air frynte, pastaj atje ishte zhurmë, kishte disa nga këto të Halloweenit, nga këto që të frikshmet. Edhe Oki nuk donë të trinë të aty. Por si përfundim ishte një ditë shumë e bukur, shumë aktive, por shumë e bukur. Aty brenda për momentin tek shtëpia shumë vap, sa do kemi hapur një si tip ventilatori, por është goxha vap, me thënë drejtën, kurse këtu jashtë është jeta funit. Tipike ato ditët e verës në Shqipëri që kënaqesh. Shumë ne kemi marrë në gjë për të ngrënë, për të pirë. Fixing Samil. Fix. Edhe dëshirën këtë momentin e qëtësis. Si dy pleshi jemi. Shukëm sa do zhjës. Në dishtë të qoqë të kuratë. Mirë më njës, nga dita e fundit e pushimeve. Ne jemi zhuar se që shihni, kemi bërë më njësin. Dhe ne dojim të plajë. Po, të shpilësoj, shpil platë. Edhe këtu kemi kafe, si që shihni këtu mbrapa, se nuk e prejtoj datë me gishtë, është Mikilushi. Dhe luem ananidin. Edhe pastaj dojim, do këthejmi për shpi, se kemi shumë gjëra për të bërë punë, budaliqe, nuk i kemi si të muar të amam gjëra, sepse kjo është e kështu direkt, spontan. Tha Ivi, hajde ikim. Kështë që kemi akoma gjëra që na duhet për të bërë atje tek shtëpia. Nata ishte mirë, tani gjithë pak ftohtë, se në darkë ishte shumë vap, tani shumë ftohtë. Por që ishte okej, u kënaqëm dhe ishte një pushim shumë i bukur. Po i kemi mbaruan edhe këto pushimet, këtu do kemi prapë se ishte vërtet shumë bukur. Tek këto shtëpit këtu, kishte shtëpit. Nëjse. Kishte kështu këndë lojrash, po thuaj se në çdo cet, çdo 3-4 shtëpi. Edhe do t'i çojmë pak atje se ngeli fiksim nga dje, na çuni tek lojrat. Po nga që vinë dorën bënë e tjera dhe kur erdhëm ne pastaj ishim shumë të lodhur, kështu që nuk kuha shëndruan dhe do të ishte vonë këto ratet e cara, do të ishin këtë në kokë. Por do t'i çojmë pak atje dhe pastaj do nisim ja vash, se çfarë të bëjmë. Kemi dhe një 2 ore gjysë me nëse bëmë një dales rrugë. Kjo ishte shumë mirë, vetë në gjë keqë ishte se nuk punon të wirelessi. E gjë ishte shumë i keqë, shumë nga daltë, nga të fike, indizej vetë, ishte shumë kokë. Vetë majo ishte keqë, pasaj gjë i tjetër, super, super perfect.